Partia Demokratike është kundërpërgjigjur mazhurancës socialiste, duke çuar të gjithë deputetët e saj në SPAK. Grupi parlamentar i partisë më të madhe të opozitës dorëzoi kallëzim penal për 73 deputetë të shumicës, të cilët votuan kundër vendimit gjykatës kushtetuese në rastin e mandatit kolegës së tyre, Olta Gjaçka. Akuzat që sipas PD-s rëndojnë mbi ligjvënësit e mazhurancës janë pengimi i ekzekutimit të vendimeve të gjykatës dhe mos ekzekutim pa shkaqet përligjura të vendimit të gjykatës. Dhe kodi penal pengimin apo mos ekzekutimin e një vendimi gjyqësor, në rastin konkret vendimit të gjykatës kushtetuese, e parashikon si krim që dënohet me 3 vite burgim. Nga ana tjetër, Partia Demokratike gjatë ndjesës së grupit ka vendosur të bllokojë seancën plenare nesër, pavarësisht se shumica e deputetëve janë të përjashtuar. Të pengosh opozitën të kryej funksionet e veta, të tentosh të azgjesosh opozitën, e kam thënë edhe më parë, është shpallje lufte ndaj Partisë Demokratike, grupit parlamentar të Partisë Demokratike dhe opozitës në tërsi. Sa i takon seancës së nesërme, grupi ka vendosur të bëjë gjithçka për të mos lejuar normalitet. Por radikalizimi i aksionit të opozitës duke se nuk ka sjell asnjë ndryshim qëndrimi tek shumica qeverisë. Në përfundim të mbledhjes së qeverisë, ministri i Drejtësisë Ulsi Manja theksoi se Partia Socialiste ka prioritet procesin e integrimit Shqipërisë në BE, duke cilësuar rrugë pa krye aksionin e opozitës. Unë nuk mendoj se hallet dhe sfidat e Shqipërisë dhe shqiptarëve zgjidhen me mosbindje civile ndaj drejtësisë dhe nuk di forma të mosbindjes civile që shkojnë në dhunë jo verbale, por në dhunë fizike, dhe edhe me shkatrim dhe djegje. Kjo është rrugë pa kthim, është rrugë pa krye për ato që kanë marrë përsipër të bëjnë, por që kjo nuk i shërben as Shqipërisë dhe as shqiptarëve. Pas dënimit me burg, ish deputeti demokrat Ervin Saliani, opozita në shenjë proteste dogji karriget në oborin e parlamentit. Pas këtij akti, policia e Tiranës vendosi të çojë në SPAK 23 deputet të pakisës parlamentare. Në 24 orët e fundit, 96 deputet parlamentit Shqipërisë janë paditur në prokurorinë e posaçme kundër krimit organizuar e korrupsionit.